Ma besoj që s'do e kuptoj. Atëherë të kuptosh një gjë, fermeri që mbjell mbi 1 hektar grur është biznes. Nuk është fermer si babi jot që mund të mbjell për nevojat veta dhe të blegtorisë vet. Nuk po flas për këtë kategori, se për këtë kategori unë bie plotësisht dakord me ty. Janë pa ato probleme, bile janë më të rënda nga ato që ka po ti po thua. Po flas për fermerët të cilët bëjnë biznes në këtë fushë dhe fermerët mbi 1 hektar. Fermeri mbi 1 hektar e ka mundësinë që të vetë ta certifikojë, sepse do bëj biznes, ai do ta shesë për të fituar në këtë proces. Nuk do të përdor për nevojat e veta. Tani vim tek momenti dytë që ju përmendët, tek fermerët të cilët janë në 1 hektar. Fermerët që janë në 1 hektar janë jashtë vëmendjes. Ata nuk përfitojnë. Ata nuk përfitojnë dhe të vetmet burime që kanë janë remitancat. Për këtë grupim fermerësh që nuk është i vogël, ne kemi pasur një qendrim mjaft kritik për arsye sepse janë në jashtë vëmendjes. Ky grupim i fermerëve që ka 80% të tokës mbi bazën e 7501-shit, këta janë ata që vendosin mbi sipërfaqen sa grur do mbillet. Dhe nëse ne këta i lëmë jashtë vëmendjes, un nuk jam për atë që këtyre t'u japim para, për arsye sepse nuk është subvencioni ndim sociale. Un jam për të ndryshuar mënyrën e organizimit, për të ndihmuar ata që të grupohen në shoqëri bashkëpunimi, të grupohen në klastera, të grupohen në forma të ndryshme, në mënyrë të tillë që këtyre grupimeve t'u japim ndihmën e nevojshme. Këtë ne nuk po e bëjmë.